Kompleksi Amina do tjetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Kompleksi do tjetë atraktiv. Aty do të ngritë ndërtesa 5 kache, me vetëm 3 banesa në një katë. Fëmijët do të mund t'i dërgoni në qerdhen moderne brenda kompleksit. Me veturën nuk do të keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking për se cilën banes. As me gjëratuaja, pasi do të mund t'i vendosni në depon që ju takon Sapo të bleni banesën. Ariani Company. Nëse ju jeni të kënaqur, ne jemi të sukses shumë. është prodhim i gazetës Demos. Mirë I fëtuar ju është një vërprimtar dhe ishe përori u shtrisë krimtarët Kosovës, i cili përveç aksion e rezistencës rezistencë e sarmatosur, njëtë dhe për vërprimtarin humanitare gjatë luftës e fundin Kosovë. Një ndërë ata që fortat serbe se pari futin një marveshje, marveshje e këmbimin e mes të të luftës, duku një orë që dy palë të barabarta pikrisht në pikën matë madhe të frontit. Bi gjitha, a i është dëshmitarë, me fakte të mëdhaja për krimet serbe të kryon dhe i civilve shqiptarë në teritorin e vushtrisë. Me ne, nga ne i meri, zotë i meri, minë së edhe në misionin dhe më. Kujës e gjëtëm. Êshtë si nësi të ju kemë në studio, e ashtë më tepër që ju, uh, si pjestar i luftës, të tash veteran, uh, naturisht dhe drejtus, njën dhe drejtus të sajnë një zonë, si zonë operative shales, uh, keni qenë prezent përveç pjesëve historike dhe hyrike dhe pjesëve shumë të dhimshme të asaj treve. Pra sa pa më para misionit e kërë një album, jo vetëm një, po disa të tilë të cilët dëshmojnë masakrat dhe krimit e kryrat. Me gjithat, historie nuk pilon kështo. Êshtë një histori familjarë e juja, e cila njësë duke që në luftën e dytë botërore. Kur ka fillu përplasja e familjes i meri, konkretisht familjes suaj me pushtetin sëmë? Po qysh në ljuftën e lytë botërore, faktikisht, familja ka shenë e rështu me mbrapa Shaban edhe beprimtarve që nuk kanë deshtë të jetojnë në në rëzhimin sërp të esoj kohë. Edhe faktikisht burat tonë në të kohë jenë bra 5 burat. Kështu që bove jam, kam betë në 9 vjeqarë, Oxha, dy oxha lorët, ka shenë me i malë, një një me i vogët, një një ka shenë 13 vjeqarë, i malë dhe i dyti ka shenë 7 vjeqarë. Kështu që ka shenë një periud e vështirë gjatë rëzhimit komunist, pak të mpërneve, kështu për 55 vite komunizm, na të punësëm nuk e kemi pasë, nuk e kemi marë pej po shteteve nësë njërë. Si familje kemi shenë e diskriminume gjatë gjithë periudave të komunizmit, shtu që na detyrohu me gjeta dhe rrugë tjera alternative. A keni jetuar ndo rastin me që flitni për keni familjarë të vramë gjatë luftës ditë botërore, pas vitëve 40, 50 dhe 60 djetë, ndonë se baba ju i ka ngel jetim që në kohë në hershme, a është kërku ndonjë një logari, apo gjithmonë ka vazhdu Uh, kjo histori që për e dhunës dhe terrorit ndaj dhej familje si ujë dhe në brezau, si që një jo. Po, përmërësisht humbjeve, sakrificeve që kanë bëho në ljuftën e dytë, faktikisht uh, në pas fillimit ljuftën e zilë bëtërore, është hapë shkolla e parë në gjuhë në Shqipë në familjen të unë. Kështu që edhe kjo ka qenë një parë dëshmije e, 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 e kundërshtimit të rëzhimit të asaj kështu që për shta ka qenë familja edhe hajnë si shumë, babën të eme këmë dëgju ka fjetë, për atë shkollë që kanë shku fmit me shkoma prej shpijave në shkollë, Oda është bo praktikisht që kanë qenë fmit kontrast mi matë mdhej matë vejgjën 15, 13, 17, Kështu që hapat e parë, në ato fshatra dhe u bërë shkolla e parë në gjuhën Shqipe. Edhe për ata ma shumë regjimi i ka pas i si familjen të unë, përvesh uh, kundërshtimi që ja kam bo gjatë ljuftës dytë bëtërorë dhe brigadave partizane që janë kriju, faktikisht, uh, për atë rësijë e familja ka qenë diskriminume dhe so, në masë të madhe. Sa që mëj me thonë edhe të veterinare kemi pas probleme shku, edhe mo matutje. Uh, po është ditë për familjën e juj, naturisht që kam ledzu edhe diska tjetër, do po më thonë, uh, për historikën e familje së uj, më gjërë, për vipën të rinë e të uj atë Individualisht për nalem, kur i një ndesh dhe kur keni uh, ndi dhunën, uh, ose të tema uh, regjimin bil kurën të personalisht? Po, me tonë vërtetën, uh, kur ka shenë uh, koha e rezhimit Miloševiqit, po du me thonë, bobën të ambinë policia dhe marrin shpe. Edhe uh, nuk e trajtojnë në atë njërën që farë është desh në trajtu, po e fusin në gëpek një njive. Edhe i kaljojnë kodra proje, faktikisht shkojnë alje në familjen e një sërbe që nuk ashen shumë ljarë për nesh, mes fshatit Samadrejsh dhe Dëmnicë, kështu që e ljonë makinën një, një benë në djelë. Edhe baba ka qëndru në gëpek për mbi 4 orë. Dhe më thonë, e këmë dëgju ka rëfen, ka fëgjet, thotë ka qenë një shkrebz mrenë avtomijetit, edhe ka shpërthy për temperaturit ljartë. Ata kanë vazhdu me djecët me pi raki në nënhijet kumlave. Edhe manë fond kërkojnë prej të zëtit shpinë që aty prej ati që janë, dojmë kafe me pi edhe, faktikë shkon gruja e ati që janë, shkon me pi kafe edhe i bjen ka njiva. Kur e shë, gati kanë qenë momentet e fundit babë e Edhe ja hapë uh, gëpekun edhe i fyën politës të ju maroftët, zotët, nuk ju bjen marë, thët një pljak me trajtuë, një thët në këtë mënyrë. Thët edhe nëse javë ka, jav ka zhytë kariga t'i korë flesht pe tina, thot pak të në desht me halon një dritarit shil, thot pasha plash njëri, edhe nuk i shet kafe, edhe i thot mërne edhe e cim pe këtusht. I përzon, i vjen qa shkeq në shfar gjendje e kam prubo vëndem. Kështu që kesh të rejtuj në në stacion një policis, që ka qeni njuft të stacion një policis për kështë të rejtime që kanë bërë shqiptarve. Në vështëri? Në vështëri, po. Këshilë për mbrojtje e drejtave të njerivët i evidentan dikon bi 50.000 rase të kesh banorë, të rejtimeve me 60.000 banorë që ka pasë të ushtrejnë atë kohë. Dëmë thonë i bjenë ma shumë se gjdo i dyti që ka hinë procedurat tyne. Po një bitin... për të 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 për të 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 po. të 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 Po. të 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 herët, të emigrova dhe të në të si shumë bashkëm pas tjerë, për arsivit se na nuk mundim të gjenim ben, asë ben në Kosovë, për me për mbjetese. Uh, faktikisht, une kontaktet e para i kom fillu me në shëqatën me gjeni, me nej ma me se gjitha bashën edhe kemi bo aktivitetet të ndryshme atje. Në Slovenia, Austri, në Slovenia, po në Sloveni, në Sloveni, në Sloveni, po, po kom qëndru në Slovenia atje dhe Më pas, ku ja, më emigru edhe prej Slovenië, më shku në Austri, isha i ri atë kohë, faktikisht, kur fillon beshqilvizjet e para, agresionet e para që i krynë të uqërkëja në atë kohë, Adem Jashari me bashkëlluftarët e tjirë, një prej tyre uh, uh, që ka marrë pjesë në vrasin e dy policëve në Drenas, a ishte Jakup Nura. Shtërë që Jakupi dhe të largohet prej shtëpisë vetë. Po vjasim për aksionën par, po, e parë, i cili u kryen në Drenas, në stacionin e tretë apo diku tjetër. Jo ka të te rrethet tashkusht, sot kanë shën do trafika, shihen ato pomjet aty në policëve uh, uh, të Brom, faktikisht ë uh, ë uh, Jakupi më u ljargu për e shpije, ju bjen më sërpë në gjurëm edhe bjen së të rehojnë familjen të unë. Kështu që kontaktet, na i kemi fillu dikon të vitet e natë dytën. Me konkretisht me Jakupin edhe me shenë se ka qene pa mundër, me se cilën për e tyre të tyret, kesh kontakte, po kemi qene në kontakte me Jakup Nurën dhe me familjen e ti. A ishit ky që në tashme edhe t'informuar familjarisht, sepse duket duke që Jakup Nurën është të rëhuar gjatë e familja juja, po vetëm individualisht? E jo, edhe familjarisht. Bidje, bidje boba, indiri, kesh fjojnë shumë në loja për Jakupin. Të i ke, kërgja, një djojnë kapcaman të i ish, me morë godzim në atë me ja këthy pushken medicis të Serbe u konë begi problem. Atër ju keni me në, në, në Austri. Kur jeni këthy në Kosovë, dhe më thonë, si pistari u që jemë të artë Kosovës, si pjestari një një city Burel, ka e një këthy, i për Shqipëria, apo ka një gjithë një rrugë tjetër për më këthy në Kosovë, cili vit ka qenë? Na, me thonë vërtetën, kur ka fillu ljufta në Shirez edhe Ljikoshan, para se me fillu të jashartë, jemi njështë prej Austri bashkë me në Gjadidin, një bashkë ljuftarë, po kemi qenë të koordinumë edhe me disa prej beprimtarve të tjirë që na e kanë mundësu me na me na pritë në Shqipëri, sepse në gjatë ka shenë një pej azilian dhe që nuk ka pas pashaport kurfare. A Shqitare ka, ka dezertu për ljuftet të Kroacis edhe kemi mëri prej Austrije me ka lju ilegalisht edhe me u fut në Shqipëri. Kur o... u priti në Shqipëri? Unë Shqipëri kemi në ka prit Aljush Shalja, edhe në ka taku me Adem Grabovcin. Natën e parë kemi shëndru në edhe të nesë men, jemi mënë, taku edhe me Azim Sylgin. Edhe na njëftun që na tani do të bashdojmë më rukëtimin për në ofër Kosovë atje për të trapoj bajramëcore në krumë me ato onë, kështë që do të ponujmë në pregaditje për grumbullim të armatimit, dërgimin armatimit, në Kosovë edhe në avgjëzumë, me thonë të vërtetën, sepse... Kush ishte, ishte pjesë nëse ju kujtohet, sepse gjatë në takimi që kemi pasë më herët, ju përmendin edhe disa amra të rëndësishën që janë në heroj, kush ishin të tjerë dhe kush ishin ata që ishin grupin e juj? A ishte kjoj grupi i juj i dytë që ishte në atë të rëndëverë që vinin? Dhe sa përbëhem nga sa përbehej grupi ujë? Ne, kur kemi mëri në kërum, kemi mëri të një hake drenica, që nështë të përkohën, kur onë këmë qenë atë, e këmë konsideru se si njërin më të devotshëm që këmë të në herë. Aty i shkona i vendosën me gru edhe me fmi, edhe ki pas zikon një dy dhoma, po njënë ndhome ki mush, gjysme dhe ki pas me armatime. Edhe Kanë arë tonë i mi kanë arë dhe, dhe shumë djemë tjirë, i shakë më si ju rëmez që rri që më vjenë shumë keqë për shumë i që që nuk e vdi emnat, sepse u um, prezentojshën kështu me, me pseudonime edhe nuk më um posë më interes edhe me mojtë me në emrat, me thonë vërtejten. Gjelel Hojda... Po kanë qenë. Pastaj po, Sredin Mullabazi, këta që si kanë qenë, na te... qenë dikon të një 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 13. një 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 po një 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 edhe uh, kemi bashdu me bojt armatim prej vendeve të ndryshme. Uh, në për Shqipëri kemi shku, kemi mdjedh armatim prej uh, qytetarbe, në për fshatra, zonat tëjla, ka vëndull mrena një natë e kemi marrë një kamion me armatim të dikun 3-4 më tonë. Edhe kemi barti, i kemi qu, Dherin krumë, prej krumë e kemi mm, pagu një traktor, i bojsh me qeshëm në përfshatrat tëjla, në zonat tëjla atje në ofër kofeve i vonë ato së i kemi pas do depot voglja edhe i i leshëm armatimin aty. Në të betjira, natën, i kaljojshëm në përkofi, i të deri në terasat e zogët, atje jënë konë grupet e tjera, dugajgjinit edhe tonë tjere që kanë bërtë, nuk di, nuk kanë pas kontakte me ta kush shënë kona ta që kanë bërtë. Më intereson, pjesë e këti grupit, grupit për cilën keni përbërë ju, dhe keni qenë pjesë ju, dhe një angazhu edhe për armartim në Shqipëri, pas e edhe në hyrë në Kosovë, kanë qenë Toni Miti. Ata si zdit kanë pas një përvoj ushtarak edhe në luftat një Shqyboslavi, dhe dhe janë uh, dëshmorë, herojnë, dhe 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 një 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 të madhe një të madh në historinë e rrit Kosovës. Si një shi, si mund t'i përshkruash shtonin dhe micin? Ë uh, më bë përshtypje nga me ta thonë, me ta thon vërtetën na çysh kemi qenë një ekip prej 13 vetave, kemi qenë një ekip jashtë zakonisht e mirë, nuk më me i dallu shumë as njërin prej tjetrit, por arsyes edhe kur kemi rënë i prit, edhe kemi devijuar rrugën, dikon kemi shndrum mbi 3 ditë të trinet mogjeve edhe rukëtimin e kemi bo po me ka 4 kg në shpinë, po nuk kemi pas në e farë prisi se në dëmtu në lidjet, në natën e parë kemi shenë të koordinu kush me na prit në eve në Kosovë, pas taj në e ramë prit edhe kemi, jemi detyru me devijë rrugë edhe na kanë humë lidjet. Kështë që kemi vazhdu kom prej, prej krume, prej cëhanit, fshatit cëhan, ofer kufirit, që kemi bëllë dikon rrëth gjashtë orë dhere e kemi kaluë zonën kufitare, ka qenë zonë mjaftë e vështirë, borë e ka qenë kodrëve, edhe kemi vazhdu kështu dhere në dhere në Gjikovc. Kemi... Por se të vim këto, au lëndu dikush në atë prit, dhe kush a u dikush në dim, sëpse ju atër pasaj uh, u që në një farforme, nuk tri ditë të thoni që kemi mbetë dikon kufi, si atë dollet, Më thonë vërtetën të lëndu nuk ka pas prej njeve, për e ashtim njënit që ju kanë ngri komët atë natë, natën e parë që këmi ka ljungë kofeja dhe shpresat e tina për më armatutje atë vdishën me gjithatë. Organizimi i fërshishëm i grupit e banit vetën që e kemi bërt edhe ato edhe armatimin, të kemi hy në mojgjit e Kosovës. Pas të taj ditën e kemi kalu o qëtë, jemi më shef një vend, kishëm droj edhe për sëllmëve për ojrit me helikopterë, po në diktojnë, për pe... kemi qenë ekip mjaft e disciplinu me, muna me thonë që kemi qenë gatit përgatitën si me konë Ameri... marinca amerikanë. E, më interesën këtu e për mandë marinca. Në fakt, ju në luft, ju 13-a, që keni hyë atëherë, mm -hmm. qovë në likos, uh, pas taj edhe kërë një pozicionu me vonë, ju njohin si marinca të uqekes, pëse? Po na kemi shku në Likovës, kur kemi mëri, nuk dhe të të që nuk kemi që, nuk kemi taku atë ushtarë, edhe shumë atëri që na, edhe ma të hershëm që na, që kanë ka pushkën edhe shumë herët, po ju kanë mungu pregaditjet, ju kanë mungu uniformat, ju kanë mungu pajisjet, kështu që na, kur kemi mri në Gjikovës, faktikisht jemi shku të aman në ushtri se si me konë një ushtëri e regullet me pregaditjet mira uniformat Amerikës me të shizme, me... kemi pas me kretë pregaditjet. Nësë do një keni pas uniform Amerikane, ku pa ishet me këto, me armë, me uniformat, sepse dhe atëherë ishin të fështirë për të gjitër uniformat, qëfare janë zakonshme të një ushtëri e zakonshme, e ashtë ma te per uniforma Amerikane të një grupi të armatosu si puna ju që keni qenë. Me thonë të vërtetën, Uh, shumë sakt nuk e di ka kanë mëri ato uniforma atë, veç e di që kom tako Azem Syljen, Adem Grabovcen, edhe Haki Drenicen, që këta janë përkujdes edhe këta punën që e kom po ka e bojnë këta në Shqipëri 24 orë. Pa nëllë, është për me me qëmu shumë, edhe kom qëmu në gjithë dhe vazhdoj me qëmu, kam për po bo punë shumë jërë zakonisht madhe në Shqipëri. Kështu që këta ne i kanë ofruhë, Si u priten ju erdhët në likotës, si duket se pari, dhe si u priten me uniforma, pëllatat cilët ishin një pjesë parmatosu, një pjesë që kishin dilema, apo... Në kam prit jashtë zakonisht mirë, ma dje mësimjet kërë banin për shambull në për pëshatrat e drenigjës, qovë në për obrija, qare, në për mori, në për bendet drëshme, ne ishëm të parë që dërgoshëm në të pikatje. Praktikisht, edhe popullota nga ka pritë shumë mirë dhe besja edhe, edhe kanë kontribu shumë. Ku dhe qovë që kemi qenë në i pikë caktume, që kemi dollë para jemi pozicionu, faktikisht popullota nga ka mështet me me ushqime, me të mirë është të madrivarë. A e gjetet ushtrinë që imtarët Kosovës ta amantë si një strukturë të organizume kur kini më rrirë ju? Me thonë vërtetën, ka shenë fillimi edhe në të parë fillimi nuk ka posë struktura, kanë qenë formimi i pikave. Që këshën fillu, më formu pika e Gjikovcit, pika e Prelovcit, e Prekozit, e Qarev, e në përvendet dryshme, pikat. Ashtë të rëvëqru ishën pika. Nuk ka posë njësi, nuk ka posë të e kompani e brigoda. Dojën të me ljubë tek më bon, Atëherë, për zhesh, është të mru dikosh prej 5 vëzojnë në pike në prelovës tja kupnura, në pikën në pikë pike prekazit sa mi ljushtaku, në pike në regjep sëllimi, sëllimi e tjetër e tjetër, kështu me rada. Ku pozicionuat ju? Na, atëherë, ishëm në prelovës dhe qëndronim plëzhin, ofër janë, Gati të uje e... Plëzhrina është kap me me Gjikovcin, në familjet në Rakbe, për një kajtaz, nuk e mbojmë men bë jemrën, në familjen e tina kemi shëndrua të dhe, gjatë ditë, kur kish nevoj për me me nëzom pozita, dikon, ose me kryna i aksion, faktikisht ne ishëm të parë, vishën në marshën, në edhe me shenë se nuk isha shumë një ori për teren. Mas do dite, faktikisht, kanë dëgju Jakupi në ure që unë i marrë, në gjikovës edhe o orë, në ka marrë mu, edhe në gjatë dhe dinë, edhe ka qenë një qëllem që jemi koordinu në atë kohë edhe me regjep sejimin, që thotë, më kujtohen fjallit e tina, Kërë thëtë, mirë është, jo, voqëtërna, edhe Mitrovica, dhe kemi ju me shku ka territorit e juve me fëllu organizimin edhe dhe natë pjesin për juve. Na atë thëshëm këtaj, për këtaj jemi ardhë. Kështë që, kur kemi mri në pikën e prelovëcët, faktikisht, jemi shku në familjen e Jakup Nëvrës. Aty kemi gjejë diko nja 3, 4, 15 më të shtarë, po më me thonë, nuk e di nëmërën në e sektë ju kemi bashkan gjithë edhe unë e në gjati, unë e në gjati kemi shenë pregaditën mirë, me uniformat mira, shto që ba, patrolonim ne për vendje ku i kishë caktu në atë kohë Jakub Nura. Na faktikisht u sheshëm në familjen e Jakup Nurez. Kështu që bilje dhe me tonë vërtet e një këmbo dhe pytje thash, o komandant thash, a bëmë më, më kalëzu ka, po vjenë kjo ushim, më në gjithë, drejkë dorkë, tha në shohë se të pëllqenë me hongërë, a i nështë a e keshë kuptoj, a beden, jo të shveç, po më me ditë, tha nona, tha po e përgaditë, u shimin grotë ty nuk ka shenë beshen ljuvët, besh vlovit tina në ljuvët, nuk kanë shenë, po ka shenë edhe familja tina. Me gjitha t'ju pjesën më të madhe, po thuj se të luftës, edhe organizimin e luftës, farë, ju këni më edhe me përgjithsi ushterake, kërkë njësjen e shalë dajgorës. Cë vitë në shalë dajgorës? Po na në piken e prelovëcët, në vazhdoni me bo kontakte, o takoj shumë e bashkim jasharin me Rahman Rahmen. Tane i volnetartë prej zone, prej vendeve për i vushtërë e Mitrovice, vinën mu kyshën në rratë të ushëkës, edhe mesen e tyne ka qenë edhe komandant Fara, përkja djup i cili ka orë pikën e Pralovcët, Avni Emeri, Gjafer Bajrami, Agim Zeka, një Emin Begu, edhe në koordinim me Jakob Nuren, me Raman Roman, kemi vendosë mu ndopi pikët për edhe me dojnë me të me u qëkën edhe në zonën e shaljës bëjgores. Kështu që ne kishëm dy mundësi, i kishë më mundësin në shalja tje të babgjyshi i gjat në gjatë dhe në dhe di me shku, edhe ishë pjani bëtë që nëse eventualisht nuk e përshafojnë populata ose e konsiderojnë që është të hershme, me vazhdo me shku në vendinjën tem, tem në familjën tem, dëmë një cënë e për Po ben maj përshtatë shumë ishë shalja. Kështu që unisëm nga me shku për në shalja kemi qëndruar në fshatrat e ortokollit hmm. dy net, kështu që uh, ushtëria serbe i kish në zoni pozit në fshatrat e ortokollit, në fshatin të rajë, i kish një pik të rënseshme, ish vështirë dhe kish angta dhe populata që të bashkan gjitët e të fillo masovizimi i vëshëkës, uh, u detyrum na me më ljargupi i fshatrave të ortokollit dhe me shku në shark të bajgores. Uh, e kam këtu uh, një fotoalbum, uh, në të rrështë që pjesa me madhe, uh, janë, do të thonë, foto originale që ju i keni bërë, uh, gjatë krymë më të cilat i kanë kryur, dhe të thonë, më njëherë basë rasi duke qenë që keni pas për një, për një përgjësi komanduse, por e, e kam një fotografi uh, atje në ekran shihet uh, ju me armë, me dy veta tjerë në mes, dhe duke se e keni një pushko mitrolozë, duke ka qenë kjo arma më randë, e asaj për ju dhe? Ajo është një pushko më të rëgjezën 53, është arma e Adem Jasharit, të cilën një për ti bashkimi e kanë dzirë prej, prej shpijat, Hmm. ditë kur është kam rime me me, me dal uh, për rrethet. ë me krenari të mëdha që kemi bërë, të kemi ruajt këtë armë. Do të thonë kjo është origjinal arma është që e ka pasë Vladimir Sharri që shihet me me këtë armë, një të armë është është arma që shihet edhe më shoj me fotografi tjera, po është a uh, pushkovi trolozi i cili uh, ka rënë me të? ë uh, Po nuk e di që a ka rënë me të, po me, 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 me ndër një tjetër, sepse unë e vesh e di që edhe me këtë armë ka ljuftu edhe bashkimi. Bashkimi e shari? Po. Ta po, është të mandant të Po, ta është të mandant të i fësëkes, edhe e di që bashkimi bashk me Ragipin kanë qëndru, ka full për rëfimet në atë kohë që e kompletu të e peranë, ka kanë qëndru në këtë rejkën që është sëtë me guru, faktikisht kanë qëndru kërë gjithë gjatë dhere që ojnë ngrinë në të rejkë edhe ju ka shku të ka shumë ofërë rëfimet i bandë edhe për familjen. Edhe me këtë pushëm të rëgjës, ka shenë atë natë kërë është dollë pëj rejtët, pëj familje që ka dollë, kërë ju në vratë gjithë tjerë të ademi, hamëzë, kërëjtë familje. Ka folë shumë herë për familjen, jemi taku shumë herë dhe faktikisht kjo armë e komandantit, ka rritë për shambull dhe bojna me bo një ndikim të vetin shumë të madhë në shaljë një bajgores, se kur popullota e ka ditë që është arma e ademi a kjo ka qenë arma e vërtet e ademit. Ishte tipit shartës? M53, po. Shartës M53, provinës? Po, shkomitrëgjezë, po, shumë shtetë prodhojnë të. Sërbija, Kina, vendet e Gjermonija dhe shumë bëndet e prodohenë në pesetërrejshënë. Ka qenë shumë armë praktikisht që është përdorë në luftën e dytë botërorë, është përdorë shumë. A ka qenë e rujtur, sepse ne im të interesu të është për detaje? Po, shumë e mirë ka qenë. Nuk e di ka ka armë ndurë të tina, po sigurisht të ka bli. Po, ka qenë edhe është armë efikase. Për kërë eshtë që të lesh A egziston dy kond, së përna interesë të vendi, pa egziston dy dikond... Po, një dhe do të këthejet familjes. A kjo është vërtet lejmë ekskluziv që egziston një e prej armëve populiset të rënda, të cilën e ka përdorë komandant i Lidhëndarë dhe Mjashari po komandon ka përdor armë edhe tira, ka përdor edhe mortaja dore, ka përdor të llojet të armëve, ka shën shumë i ri edhe në bazë të fjalëve të bashkimit që ka shën ka shën një pe dëshmitarve që ka përjetu kretet në gjarit që me ta thonë vërteten kur ka fillu me bërë rëfime, kur ka full për ljuftën në, në shpit tyne që ka ndohë, unë e kom dëgju shumë e vëmendje dhe uh, e kom marrë shumë ofër i zemrë, sa që kanë njerë i më da prej ati veni, i më shku, i më hinë, më gjë dhe një dyurë, në kom um ujtë me marrë vetën, ma kom qajtë për në gjarët, kur i ka fullë për se cilën fmi, për se cilën antarë, me qëfar heroizmi, me qëfar tri, trimrije, ka, i kam po bo, balë sëllmjeve, pareshtore që kanë qenë pejtenke e topë, edhe kanë qëndru që për shambu dhe bojnë në nështë në përvende tjera, një brigad e të vështirë me një arsenal, qëfar është silmu familja komandantë një gjendarë me bo balë kretat e me silmjëve. Kështu që orme ati faktikesht bashkimin njëve në e ka dhonë se ekip e kemi marrë dhe Lajmi mirë është dhe kryesisht që ajo armë ekziston dhe ajo armë do t'i kthehet oh, familjes Jeshavit. Ë, më intereson um, me çishim të armët ju keni qenë nga vështria në ena dhe me lartë pak kufirit të shqiptarën shqiptarë kur për shemull pjesë tjera ma afra nga Shqipëria. Përveç armët që i si sot nga Shqipëria, nga armë ato si popullata dhe ushtëria që qënë të ardhë e zonës operativet, shqallet dhe të bushtërisë, ka e përfëshinë konkretisht? Na uh, kemi pas uh, njerëzit që kanë ardhë prej lufte që kanë po në Sërëibë, në Groaci, edhe kemi bo lidhjen atje me me bosën, kështu shë armatimi krysisht, në dhejt armatimi në zonën të ka orë prej Sarajeve. E kemi bartë me kamionat të mdhej, dhe transportuos, kanë bartë molla. Mrena kamionit kanë qenë bunkert e marumë, kështu që kanë arritë me pru një sësit, ma sa që me siguri nuk ishë mujtë me pru dyqë që në shtarë për njëherë për Shqibërije. Kjo ka qenë fatë për ju, pla, dhe pas kështë qenë tramatorësu në pjesën e ju e ndrejtë? Po, për ta dhe kam pasë humbje forëcët serbe, jeshtë zakonisht shumë në zonën tonë. Ate për këtë të të klasim e vonë, por praprakisht për të pasë humbje dhe për të pasë sukses ju është dashë të organizohi, sepse shalën e bëjgorecë nuk keni gjithë jetë strukturuar ashtu si zidua, sidëmas formacionet të shterakët. Uh, që, uh, është, uh, e thua që roli juaj është i pazërëndësushëm në themelimin e brigadës. E brigadës do të thonë sa ka qenë e jo... 1.200 një, 12. 1.400 një. 1.400 një me huka në po, të një me huka. Po, me huka, po. Dhe cili ka qenë roli juaj, përgjësit të uja ushtë në atë brigadës? Po, na fele meshtë, kur kemi mëri në shajtë bajgores, kemi i jemi drejtu për më shatën dhe di, edhe gjatë rrugës, Uh, uh, në gjatë dhe dhja e, e kishtë një hall të martume në fshatin zëbërsh. Edhe po thotë këtu e kam thotë një hall thot, thot, të martume. po nëllim, për shofëm, thotë qka po mendojnë, qka po thojnë të njerëz, po i shofëm, na i shumë, i kishëm kretë uniformat në qanta, edhe armatimin e kishëm një, me një traktori ishëm. Edhe bendosë me hinat familje dhe dulli zëti shpis, në priti mirë shumë dhe na këshirë kështu me habina, i shumë shtatë djenë, tri, që i shumë shumë për shumë për ta, i edhe për vizim. Si shtatë shaljane që e kanë hinë shkodër. Po ka shenë kështu rastë për sisë, ka shenë e pregadeta, për dinë, Kjo është 7 shaljante dhe 7 është edhe në shalj këta kam përdojërë shumë, 7 ustarët e partë të shëkënë, kështë e thë me gjojënë u shëkënë, të atin në zonë 7 shaljante shkodrës, faktik është dhe të nënë që shto kam dohet njëti fakt. Kështë të që në familje kur jemi hi, po në këshyrë pa ka me hoti edhe po thatë, ka e kushini, ka bini, dhe i kemi bërë të pyjtje, pak me hezetime, dhe na të këshyrë, pa me njërën i tjetërën për i thojmë që nuk kemë që kam shefëm, është koha me e pëthonë hopta zë dhe, për i thojmë, na jemi u që këja, I jemi me qëtë mision, jemi për që të qëllëm, po popli unë për jeton i pa dinitet, po jeton i poshtrum, orë, funi, nuk dojmë me jetu më kështohë, Edhe na po flasim e ashtu, po thot, po... Thot, ku i keni armët? Edhe, a keni uniform jo? Edhe na i kemi zbrit prej traktorit, njoni prej njëve, ka dojnë i ka marrë armët, i kemi vargjis në atë odë atë, të fillu pej, po shumë të rilizit të dhe mjasharit, edhe të në armë të rrënë, i kishëm edhe një mërtaj dore. Aja në tha, kam një pushë, kem 48 thanë shumë mirë. Tha po me jep një thanë një uniform të veshë. Thanë po që bjëm për pak në shoka ja thanë në këto. Tha po me njëherë. Edhe mu reveshë uniformën edhe shkoj të shpia të qyshka që në uda ma ljargë. Edhe mera të ushke që të nkra edhe një njësit në orë prej u dhe po në familjen e ty një pak ma gjonë këshin një dorësën edhe ka qenë dit e hone, i shmartua të një gjogje dhe ditë kështoj grove. Të na është të quët, tani e shohin gratë të kur e shohin të ujna, unë që kyja, po shqit e a di shka pëndohë këto, edhe i e do ka kështu që prishet e e par dite e grove, shpërndohen gratë në shojtë të bajgorës edhe kjo ka morë hovë shumë të madhë. U që kjoja në zabërsh, në zabërsh edhe Faktikisht ne kishim planifikuar shkojmë ta themëlojm në fshatin e Didi, por mëse u ekspozëm në fshatin e u detyruam më naojata. Kështu që këtë ditë e grave u shnim roma po, një lajm të madh. Në lajm të madh, po edhe më vonë vërtetën në ushtari i parë në shkurt Bejgorës, një man Feza, ai pruni pushkën edhe ja urumtham, urime ti ushtari i parë, kështu që Uh, në ndojti edhe një shpit një vlodë betë, në qovë se dëni tha me unojtë, tha që ku keni një shpi, e gash me oshtë, edhe tani kemi fillu aktivitetet e përdiqme prej është e shpijet. Ditë dhe tira, muna me thonë që ta na rrugët për gjithë të fshatrave. Shari i ka dikon 35 fshatra, krejt rrugë në beshen, beshen zëbërsh, vullnetarë, pita në angëve. Njerëzit të interesu me bë kontakte të shumët. Gjatëse për ju dhe, gjatëse për ju uh, kjo uh, flitit që prej brigada atë para të dikund, kjo brigada është të melu në qëshorë. Po, me 30 qëshorë. Atër, qëshor. atër ka pas brigada duke që jeni për parve që këni të melu një brigada? po neve na ofrun e prorë u shtarak për i zonëve të ndryshme edhe dëshmëria për me e bo një, një strukturë, me bo një ushtrit regullët, në nështë të e mingut, edhe para se me dojtë bendimit e shtobit për zeshëm, na e kemi mojt një takim, kemi mojt proces e vërbojnë që edhe së dionë originalit, edhe me 30 uh, qërëshorë faktikisht të meljohët uh, brigada nishën e 41 me huka. Bom teritore, bom shumë pozicione, atëre na prej pikave që këshëm të meljohët të fillu prej Melenice, Rahov, Lahide, Di, Seljac, uh, Mazhic, Rëshanen, shumë fshatra faktikisht, tani e kryumë edhe Uh, bërgatën në 141 me Hukëa. Kjo bërgatë në të ku përmbonë të tri bataljoni, bataljoni i parë i dite dhe i tretë, edhe unë në të ku emru në shep operative. I bërgatës? Po. Në një mënyrë e emru më komandant në Hesnea Metin, i cili kishtar për i sërjeve, dërsa dhe zëmer haqimi generali tash, uh, është e mru zemën si tina. Të më që janë njerëzë me përvojat, me bagash për ljuftë, tani edhe e përvër të tjërë. Uh, tani pas pak dite, mësim e forcave serbe në drejtim të fshatrave të vështres, gjindë nevoja që të me një batalion në komunën e vështres, edhe e mruhë në onë Batalioni 4. Dhe ju e mërohi komandant i batalionit, pa ushtarë. Pa ushtarë? Si shpjegoni këtë? Po... Kisha misionin për shakt përvojave që kisha pej vendeve tjera, pej drenice, pej shalje që të hmm. dalin komunën e e vushtëris, edhe të me gjoj një për një, kështu, njësitin bataljonin e katërt, edhe uh, me veti kisha pak njerëz, shumë pak njerëz, dhe më thonë jemi ka në krejt, uh, une për Përshuku, Safet Mete edhe Osman Mësliu, mentor i merëni, kushëri njemi ka shenë, edhe kemi shku në fshatin cese nji, atë ditën e nesëmë në shkollë kemi tirë gjithë fshatin, Jënë lejmëru shumë vëllënëtarë, dikun bi 6 dhejtë, tani ju kemi hi fshatrave tjera, në dëmnicë, në fshatin tim që kisha mojtë akimi edhe ma herët, atje, ati vesh që kisha pregadit të rejtë. Përsa ku e bet një batalion? Po, e kemi bo shumë shpejt. Do me thonë, mrena pak ditve është kriju batalioni, dikun i ka pas një një shene pëzët pjesarë në të farfilime, kam edhe farafit thëmelimit të batalionit, edhe me shenë se në fillem nuk ka shenë shumë mirë i përgaditën, ka munguar më atimi, po ma vë unë të anej jemi kompletu. Uh, kjo është po se një fotografi atje që duket është kjo pjesë të thëmelimit apo me vëndshme, dhe dhe thonë? Jo, ja, kjo duket një më vëndshme, është kjo kur uh, e kemi morë një pizgaverja, kemi morë forcëve serbe, kur ka ndodhur masakra në familjen e Selatin Gërzhadiut. Do të thonë kjo është kur ë, ë, është konfisku pas masakrës. Po, apo para masakrës. Uh, jo, pas masakrës. Uh, tentativa të serviz që shkanë dit për shambull dhe bojna me me fajsu, me kanë dasht, me bëni një proces verbali, kështu që me e lonë po një shëfës për masakrat që pëndohë dhe në beden, kanë tentu me me kanë tentu me qitë një prokuror edhe një gjështar me në gjarjes, këto i, i prezentërnë edhe Miloševiqin Hagi, thëtë. Thëtë, e kanë vra gjështarin edhe prokurorin, thëtë që ka dalë në gjarje, sepse ata thëtë e kanë po masakrin vetë. Për të do të flasim tash uh, rrëdhe, sepse e uh, kemi një fotoalbum i jesh zakonisht që pa ta mundësi të asha uh, pjesën para misionit, diçka një histori trishtu, se një histori makabre, pa pa me, dhe më thonë diku tjetër përveç në luftën e Kosovës, dhe ju i keni seleksionuar, janë foto pikrisht originale të ndëruar të rishikus, dhe uh, masa ka të kryura nga forcat dhe makineria serbe në vushtri, në disa vendet vushtrisë, dhe duke qenë nga një, një i meri si një komandant batalioni uh, uh, të katër të kësaj pjese, gjithmonë uh, ka qenë afer me ushtarë të tyre sa ka pas mundësi për ti mbrojtur, po një kësishtë ka siguruar dhe pamit të masakurë dhe të vrarve. Uh, për i këtyre i kam zedhë disa që uh, është fështirë, është fështirë për ti parë dhe ndështë edhe për ti publikuar, do i meri në televizion, për opinion në gjerë, për me gjithat ju përveç që një luftaj dalua, dhe më thonë, dhe një komandant, pris, sfardush, të quim të ushtrisim të ratë Kosovës, ju keni kryrës, kryrë dhe mision humanitarë dhe mbi gjitha keni mblirë dëshmi dhe, dhe fakte të shumë ta. Më interesant të hymë pak, ati në ekran e shohim një fotografi e cila më beri shumë për shtypja dhe gjatë diskutimit në nënkuptova shumë qka për i saj, me gjitha të ndajmë bashkë me publikun. Uh, një fotografi një shpërret një gjezve në duket uh, uh, e kafes dhe edhe një tjetër që duket me qaj me që është të e fotografi. Aja është të avë shumë shti. Po kjo ka një dëmëthonje shumë të madhe të hidhur këto bëhet fjallë për vrasin e familje se leti ngërgjadivët. Familje së ngërgjadivët? Po, po se leti ngërgjadivët forësat e sërbë i kanë i herët më në gjesë, i kanë i mrenë në në shtëve, edhe në prezencën e Siljatinit, i avrojnë nonën, i avrojnë grunë. Javrojnë... Kërë familjarë është Siljatini? Po, është kërë familjarë. I avrojnë nën... yes. grunë e vlovët, e fëmine vlovët. I avrojnë gjashtë djemë. Fëmija kanë qenë tri të mitër, prej moshe 4 vjetë, 6, 8, 10, 12, 14 vjetë, kështu 6 djemë t'ja kam vro. Edhe më në fond... Ta shohim, a, është kjo fotografia po, e familjes po, dhe Po, kjo te është... Ta janë të gjithë të vrarë, edhe femi, dhe shihet... Më fond e morin me armë se ljetin nga gjeliu në qesin përpora, bashkë me djallin e madhë dhe me orgjën e vetë, edhe i thujnë, Hajde, thot me në qutash të, të u qëkyja, neve. Ebe, gejt, gjojt, se se të e be, gjitë gjoj se për te se shenë për mbështet u qëkyjnë të e dhe i avrosin këtë familjë. Nisen me ordë në drejtimin tonë, dikon në ashtë një 300 metra lartë për i shpije që shumë herë i komendu ato 300 metra, 300 hapa, për shambu dhe bojna, mi au këthy shpinën, mi au këthy shpinën, gjeshtë, pesë djemëve të vromë, nona, gruja, gruja vloftë, fëmija vloftë. Me më këthy shpinën edhe me vazhdu me eqë edhe 300 metra, sot gjotë kanë qenë edhe 300 hopat tina. Uh, ma në fond, e kanë kështrejtu dhe gjatë rrugës që shijet e ka pas edhe krohën e thymë, e kanë kështrejtu gjatë rrugës për ata 300 hopat së kanë eqë edhe e vrasin edhe ato, Mm. bashkë me djallin tjetër edhe me agjën e ti. Po shetë një fotografi e tje, një për ismive apo? Po, kanë qenë djemët e tina dhe vronë, dhe veqët kanë qenë. Dërsa duket rëzjet një foto tjetër ato e cila ishte? Kjo është foto komplet e shtyre, kur i po, keni gjithë dhe ju e keni shkrypt e fotografia, po luftarët, bashkë tuaj? Po, këtoj, nuk i kemi shkrip, ma, dikush prej familjarëve tyne, në atë ko kemi shenë për shambullë me bojnë ma shumë prekopumë për me bëvërimin e tyne, me ka shenë në gjari shumë eron. e ronë, edhe ma bojnë shkon një pej ne atë që është merë pak me me këto inqizime dhe, dhe farafit e ljufës që ka bo, unë kontakt me ta faktikisht edhe ne i bijen forafit në shtapë. Këto kemi për i luft e këto forafije. Këtu shihit dhe nana, tërjen fëmijet në, në shtratë, rat, nana, gruja dhe 5 fëmi nga cila mosh? Prej 4 e tutje. Kanë qenë ka 2 vjetë mes 1.4, 6, 8, 10... Dhe, dhe pasaj e vrasin edhe kry familjarin? Kry familjarin me një djallë tjetër dhe me... Uh, me agjën e tina. Agja i tina, prej shpiz vetë, kërë kanë dëgju zhurmen, ka shku ka hymrena me ndihmu. Edhe A... pastaj edhe ta vrasin. Ju si komandant që këne qenë uh, thuj se ju lërga, e larga të jesin ndirë këto momente? Po na kemi shenë... Të jo ju një herë thoni gjatë biseda ma herë të ju kom dhe gju që kam qenë me fatë që kam qenë pjesë, po kam qenë pa fatë të pëse njënë dëmtuar që shumë civil, njënë masakruar. Po në të teritori jenë vro, një herë jenë vro në civil, për një herë në kujdojnë. Tani jenë vro të të pëmë treja, prej moshe 13 33. Madje, uh, e 33. Ma dje, uh, e fundit që ka ndohë, kanë pas, gjitha kanë një shenjë në Dalim të vrasit e këtyre të të femra, prej 13 deri në? 33 vjetës. I keni parë këto? Po, i këm parë me si të mikështë. Kur kanë ndohë kjo dhe ku kanë ndohë kjo? Nga vëzhgus të tonë në teren, erljojme se uh, bëhet fjollë për vrasin e disa femnave në fshatin së dime, të njoftër tani, në të ven ku o bënë në masakrat më të mdoja, dhe na kemi marrë një njësi, uh, kemi shku në vend të nxaris, u ka shenë zonë e rezikshme, u desh me me kujdes, me pregaditi me shku atë, Kër kemi shku, i kemi gjithë ato femna në gjendje shumë tronë të ljakurisht të deshë në kështu krejtë. Dhe Të gjitha të të vdekura? Ja, po, të gjithë të vdekura, ja këshë bërë kryqët në për tropë, i kemi marë, i kemi veshë, edhe ja për kemi dorëzu familjeve të ty, ne? I kemi thonë që nuk keni nevoj me i pas tru po borosni, uh, kanë qenë prej moshe dikon 13 deri në 33 vjeshtë kështë të qysh, pësim pas informatave të unë që kemi pasin të kohë ka qenë gjarë e ronë. Këtë uh, fi u bëllafaciut me familjen, në që qëfar pozicioni e ishin, ku ishin ato të shtrime? Uh, më përmenda uh, diku më herët se kanë pasë një shenë e gisht flitet për këto tëtë uh, vajzat të vrana? Po, këtë edhe këto tëtë vajzat e kanë pas në gishtin e majtë, ndorën e majtë, në majt, gishtin e dytë e pas në gishti i UNOZ-ës, e kam pas ka një shej, nuk janë betëm këto pëmrat, po janë dikon nëbi 35 viktima, që i kam pas shej njën e njëjtë në gjishtë. Menoj që i ka bani dorë e njëjtë, kretë këto viktima janë një grupi cektungë. Sigurisht që ko në ko shkoj në Serbij, këta i kam pas qëllimin që më jetë regu që në bas të dorës për viktimat e veta, sa viktime i kam bon Kosovë. Mund të këtë viktima edhe të tjere që nuk kam mujtë me avdaluar shenjë. Do përson, por, më thonë, ju i këni parë 35 viktima me këtë shenjë, po, dhe si duke e shenjë? Po, me nej mjetë, me nej uh, mjet, ne, thikë, javë jav, prejnë këto gishtin pak, dhe sigurisht javë kam fara fudorën. Kështu e në 35 viktima. E dini prafërësisht ku shprej komandantëve ushtarakëve serb ose paramilitarëve ka vepruar në atë zonë për a keni pas informacion sepse thuhet se keni pas një zbulim dhe kundër zbulim një të nko po për me identifiku de... njërës të cilët vërtet janë impliku në të masakrat pas të ndukelan gjurëm të tila në Gishta? Po në në atë ku kemi dhonë shumë informata edhe për ndërkomtarë kërë kanë hinë Kosovë edhe është të fjallë për dy pare militarë që kanë qenë matë të rezikshme që i kanë pri i nukon dytë me emën emë në -em zërën, një ka punu unë post, e tjitëri ka punu në gjykatë. I dinë emrat dhe mbi emrat sa? Po mbi emrat, me thonë, vërtetën i këmë ditë edhe kemi të shkru, mi di, po me gjithatë popullata e vështresh i njofin, e din. Njeri është Zorani, si li ka punuar në post. Edhe tjetëri Zorani që ka punu, po kanë bëjmë të ndryshëm, ka punu në gjykat. Edhe ai që ka punu në gjykat, ka qenë që ka odhesh paramilitar, na mendojmë që uh, bost edhe të fjollit popullatës edhe informatave që kemë, grupet e paramilitarve i kanë kry këto akte në sëdime. Masakrën duhet me i dalu masakrën, e kanë kry e, forcat e regullta, policore, në kombinim që kanë qenë për shambull një sitet e ndryshme, po dhe policia. Ma dje për shambull dhe bojna në gjatë përgjimeve që jam kemi bo, për, të, të më të rollëve që i kam pas, kemi pas mënësimi i hinë vajtë të tyne, po këta e argumentojnë edhe populata që ka shenë i përfshim, edhe komandanti i policisë që banë pyjtje për viktimat. Si, për shambull? Për shambull, thëtë, uh, deri ku ka mëri numre, këta i përgjigjen për mes më të kemi numre i këtët ka mëri, 53 dhe paka shumë ka shenë e pakuptushme për neve kër i kemi ndëgju për mes më të rola dhe dhe bujna që po flitet, po tani edhe popullata e argumenton që uh, kur kam rri numëri një i kanë thonë dikon kam rritë të numëri një shen, o, oh, okej, okay, thot, tani, thot, ndërprejnë në mjaftu shumë për shëtë. Ka që mërëna dy orve i kam rro një shen Po flasim... Uh, uh masakra e studimes me 2 majtë që ka ndohë. Masakra e studimes. të thonë, të lojë pitet mbi 100 një njërës në branda 2 orëve. Po, bërëmi. Dhe këtu ka disa prej fotografive uh, të masakrave në përgjësi, po dhe studimes cilet ju i keni pas dhe i keni posedu. I keni dërzu të të diku tjetër? Apo... Uh, Me thonë të vërtetën, kur kanë hi forësat ndërkëmtare, heqë që hinë Kosovë, hinë i këfori, ma dje hinën edhe edhe në miku, edhe organe të hetosisë, të edhe të tjerë, faktikisht kanë kërku shumë informata dhe ju kemi ofru shumë informata, ju kemi edhonë edhe shumë dëshmi, ma dje edhe inqizime, edhe fotografi, edhe edhe dëshmitar ka pas një shumë, ju kemi afru kërrejt këtu, po këmisioni i unë mikut për mu përmenimin dhe më ka shenë pak i të shërëditën, sepse tu bo përpjike me bo ndryshimin e e, e raseve që ka ndodh, faktikisht o bona një pej viktimave vetë, që këm qenë një pej tani të të resurve të parë, unë Kosovë që në kohën e ljuftës. Sa ka zhjot ljufta në për krejt teritorit. 28 fshatra që këmë vefruon, nuk ka ndohë asë dhe një viktim e vetme, nuk ka qenë asë një rivron, asë një civil nuk ka qenë rivron, asë për ne, asë prej për minoriteteve. Që ka një të? Në po fletë 28 fshatra të vushtëris, gjatë luftës, Asë një prej pjestarëve të komunitetëve, qofshin sërbë... Asë një nuk ka qenë i vromë. Civil, apo uh, nacionalitetet të tjera nuk ka qenë asë një i Asë një nuk ka qenë i vramë. Dhe kjo të rëgonë për pasetin e luftës shqimëtare. Në pjesën e juj që është verë. Po, kështu ka ndodhë, po pas taj o, në përpije me mledhë, dëshmi, argumente, mu jofru, për shambull dhe bojna organeve të të nësisim, në të koqeve pra një Kosovë, faktikisht, nuk ka zhvjet shumë, ndo dhe, sikur me qenë mrena misionit tëjnë të e Shërbime Sekretit të Udbes, faktikisht, në ashtë ta promisi të ku këtu asaj një kret, e mund të unë një një, një që nuk ishtë baj kur zhme muhe, që dhe kum qenë një për i tarresimve të parë në Kosovë. Uh, Ajo sh... që flitej për një gazetar sërbë, apo për...? Jo, kjo flitej për shdukën begi, të, të serbe pas njufte, kështu bëj ke fjallë. Që nuk ishën të bojnë me mu kur zhëbë madje dhe përshrymet e dëshmitarëve kanë qenë shumë interesant. E përshrymet nga një meri si një njëri bjondin, i shkurt me tropë, flokët e rame, kështu që nuk ka përngjas me mu, edhe këta e marën mundësin për mu eliminu qëllëmisht, më shtinë borgë mojnë dikën gjeshtë mujnë vetëmi. Zotë i mirë, me gjithat ishim të këtë masakrat dhe janë nja tri katërëfime të, të cilët janë të ilustrumë edhe me fotografi, të trishtushme të lutëm, në lio pak, me falë, të trishtushme për cilët dhe rrëfimet të tjera, dëshmi për cilët keni fakte dhe dëshmi të gjalla, po duke qenë që emisioni në këtë minutaj, përpozoj që të shkojmë me dy emisione, pra, të rrëfejhemi dhe të rrëfejmë në pjesë në dytë e dy këti misioni. Dëkërt? Po. Oh, Përndet që ishë në pjesë në parë. Përndet edhe juve. Të ndëruar të lëshikua se me Zotin Gani Meri ishe për ushtri shqimtarët Kosovës në këtë pjesë rrëfujem për shumë qeshqete organizim të ushtri shqimtarët Kosovës masakra, dhe i te masakrat dhe krimet serbet kryra në teritorin e vështris nga kriminellet pra nga forcët armatos, që amadit të organizuar e serbe, me gjithat për rëfime tjera të të rishta në diqë një pjesë në dytë, miru pafshim dhe e në radhës. Kjo emision është prodhim i Gazetës dhe. kompleksi Amina do tjetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Kompleksi do tjetë atraktiv. Aty do të ngritë ndërtesa 5 kache, me vetëm 3 banesa në një katë. Fëmijët do të mund t'i dërgoni në qerdhen moderne, brenda kompleksit. Me veturën nuk do të keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking për se cilën banes. As me gjëratuaja, pasi do të mund t'i vendosni në depon që ju takon, sa po të bleni banesën. Ariani Company. Nëse ju jeni të kënachur, ne jemi të sukses